uma outra da Vlezër. Ju po qafoj gjithë dhe nga i distancë e sigurt për se cilin për jush. Ju falenderoj nga zemra edhe pse fjala falenderim është shumë pak për ta shprehur mirënjohjen e thellë për ju. Për ju të gjithë që në këtë kohë lufte botërore, një armik të padukshëm dhe vrastar, i cili ka pushtuar mbar globin, por manifestoni një shpirt luftarak të pashembullt. Për ju të gjithë që po investoni zemrën, mendjen, trupin tuaj në këtë luftë hatashme për familjet tuaja, të afërmit e miqtë tuaj, komunitetin tuaj dhe shtëpinë tonë, Shqipërinë. Ju kërkoj përulësisht ndjes një mi herë për gjithçka të papëlqyeshme që kam qenë dhe do të jem deri në fundit detyruar t'ju them. Pa pushim dhe të bëj pa ngurim deri sa kjo luftë të mbaroj. Fjalët e shoqërosura për rreziqet që na kanosen dhe ngurimi për të bërë veprimet e duhura për zbutjen e rreziqeve sot janë një tradhti që nuk duhet ta prisni kurrë nga unë. Shikojnë çfarë po ndodh në vende shumë më të mëdha, shumë më të zhvilluara se Shqipëria, në shëndetësi, shkencë, ekonomi, po e paguaj një nga një iluzionin se kjo është një ëndër e keqe që do të mbaroj vetë dhe do të mbaroj shpejt. Vende me aftësinë për t'i dhënë mend gjithë botës, shtete me fuqinë dhe përgjegjësinë për zotruar fatet e mbar njerëzimit, u kapën të gjithë gafili, komplet të paditur dhe të papërgatitur në agresionin e një virusi të panjohur. Një armik i rënë mbi kokat e tyre si rufeja në qiell të pastër, u ka shpërfaqësuar trilionat e dollarëve bomba e armëtime nëpër depo, duke i gjetur pa shtretër të mjaftueshëm spitalor për të plagosurit e kësaj lufte, pa aparaturat të mjaftueshme frymarrje për njerëzit me plagë vdekjeprurëse në këtë luftë, pa maska e veshje të mjaftueshme mbrojtëse për armatat e tyre fantastike të bluzave të bardha, e deri pa numrat mjaftueshëm mjekësh të specializuar kundër asfiksimit të qenies njerëzore. Por çudit më të madhe sa i bote, si Shqipëria, si Amerika, si Kosova, si Gjermania, si Ballkani i varfër, si Europa e pasur, gjenden në të njëjtën anije, në det hapur, dhe kanë një armë të vetme në dispozicion, rezistencën e popullit të tyre. Një armë që ka vetëm një fishek, unitetin popullor, dhe ka vetëm një objektiv, atë që ke më afër, në familje, në rrugë, në punë, të cilin duhet ta mbash sa më lart. Kjo është e para luftë në historinë e njerëzimit, ku kazerma e ushtrisë shtëpia dhe ku çdo ushtar duhet mbyllet sa më shumë në shtëpi. Kjo është një luftë ku si ushtria amerikane, më e madhja dhe më e pathyeshme e planetit, si ushtria e vogël shqiptare, kanë të njëjtën forcë goditëse. Zero. Kjo është një luftë ku asnjë aleancë mes shtetesh nuk ekziston dhe nuk duket ende në horizont. Një luftë botërore ku secili është më vete dhe Zoti mbetet i vetmi që është për gjithë. Prandaj, motra e vlezër, ndajini mendjen bashkë me mua se në këtë luftë jemi vetëm dhe kemi vetëm njëri tjetrin. O luftojmë bashkë, si një njeri i vetëm kur përballet me hijen e vdekjes, o të gjithë bashkë, si popull do të bijem në një humner ku njësoj si të vdekurit e shkretëve të panumërt në zonën e Bergamos, s'do ketë kush na varros e jo më të na qaj. Ne, Shqipëria, qeveria, unë që më qëlloj të jem në kryet saj pune në këtë kohë të mallkuar, nuk jemi as më të mençur, as më të ditur, as më të fortë jo e jo, sesa ata që humbën kohë me iluzionin që virusi do zhdukej vetë dhe ngurruan me jaftë tëra të arbantosen me masat shtrënguese që kufizojnë rënd lirin e njerëzve për të garantuar shëndetin e tyre. Por pikërisht se jemi më dobët se ata, ne vrapuam më shpejt për të mbyllur në shtëpi. Dhe do të vazhdojmë kështu, pa asnjë iluzion, pa fjalë shoqërosura dhe pa asnjë ngurim, deri kur ky armik i egër të shporet nga vendi ynë.
nuk e dim, askush nuk e di. Nuk e din as ata që i din gjitha nga Amerika, në Gjermani, në Francë, në Britaninë e Madhe, dhe deri në Izrael, apo në Japoni, me radhë, se kur do të vi dita e shirimit ton nga ky makth. Por gjithë e din se nuk do të vi as javën tjetër, as pas dy javësh. Dhe kur kalojnë dy javë, do thonë na duen dhe dy tjera. E kështu me radhë, vetëm Zoti e di se deri kur. Prandaj, shumë të dashur dhe mi, ju dua shumë dhe ju ndjej si njerëz dhe shpistime, si asnjëherë më shumë se sot, po mos më kërkoni t'ju fshes iluzione, t'ju mbaj me llafe të bukura, apo t'ju premtoj se kjo lutje do të mbaroj shpejt dhe do të kaloj pa vuajtje që mund të jenë dhe shumë të mëdha. Shtrëngoni dhëmbët kur shpirti ju vjen për të dalë, stërvisni veten duke luftuar pa pushim me forcën e zakoneve të jetës përditshme dhe ndajeni mendjen. Që kjo luft nuk ka ardhur për t'i dhënë askujt një leje të jashtëzakonshme që të qëndrojmë në shtëpi, të hamë, të pimë, sikur jemi me pushime dhe të presim nga qeveria të na garantojë gjithçka kishim dhe merrnim në ditët e bekuara të jetës sonë normale. E di që nuk janë këto që doni të dëgjoni dhe e di që ka ende plot nga ju, që akoma nuk e kuptojnë pse duhet mos dalin as shëtitje me gruan, me të dashurën, me një shok. E di edhe që plot nga ju janë të pakënaqur, madje edhe të acaruar që unë sipas tyre po ju trëm, po ju dekurajoj, po ju bëhemi pa durushëm duke përsëritur luft, ndërkohë që dielli ju e bën me sy nga dritarja dhe Shqipëria duket më e burr se kur, pa smog, pa papastërti, pa zhurmë. Por në fakt, kjo është e para luftë historinë e njerëzimit që e ka zbukuruar botën sinuse dhe ku s'ka këmbushtari rrugës dëgjohet një krisëm dhe nuk derdhet një pik e vetë me gjaku në mbarë globin. Teritori kësaj lufte nuk është toka, po organizmi njeriut. Dhe ushtria armike nuk shihet nga asnjë roja apo satelit, sepse ajo përparon për mes vijave të gjakut brënda trupit tonë. Duke na përdorur ne vetë si bazë dhe saj ushtarake dhe duke këthyre çdo pakujdesi, çdo shkelje të rregulla, çdo lëshim nervash tonin, në një mundësi fatale për të vrarë më të dashurit apo më të doptit mes nesh. Prandaj ju lutem dhe ju kërkoj ndjesë një herë, as mos prisni nga unë që të mos jua përsëris, pa pushim, atë që nuk doni dëgjoni dhe as mos kërkoni nga unë që duke kërkuar të luftoni pa pushim, të mos jua përsëris pa pushim edhe diçka tjetër. Luftrat nuk vinë për të mos na dëmtuar ekonomikisht, apo për ta bërë detin kosë, po bashkë me rrezikun e plagosjeve të rënda dhe vdekjeve njerëzore, sjellin dhe rrezikun e plagosjes së rëndë e deri dhe të vdekjes ekonomike. Lufta nuk vjen që të mendojmë vetëm se si të mbrojmë jetën nga armët e armikut, po dhe se si të kullandrisemi për të siguruar mbijetesën në shtëpitë tona. Dhe kjo luftë është e para në historinë e njerëzimit që e kthen një popull në një familje të madhe të mbyllur brenda mureve të shtetit ti, dhe vën shtetin si asjerë më parë shpine për bashkët, me qidra mira dhoma, ku çdo familje pret e mbyllur brënda mjetet e mbijetesës. Kjo do të thotë, motra vlezër, se sa do që ju të kërkoni nga unë, dhe sa do që unë të duat të plëtsoj të tërë ato që kërkoni, në këtë shpinë tonë për bashkët, në lagjen më të varfër të Europës, në këtë luftën tonë për bashkët, mbyllur si oso kuka në kullën e ti, qeveria do të bëjmë pa tjetër gjithë shka mundet. Por, çdo antar i familjes sonë shqiptare duhet vetëdijsohet se gjithë shkaja në këtë kotë mallkuar lufte nuk mund përfshi shumë çka ne jemi mësuar të kemi në kohën e bekuar të paqes. Qeveria mbledh dhe administron të ardhurat që krijohen çdo muaj nga puna e secilit prej nesh. Njësoj si që administrohen të ardhurat nga puna e muajt në çdo njërë nga shtëpitë tuaj. Rriten të ardhurat, ka më shumë për shtëpi. Bien të ardhurat, ka më pak në shtëpi. Në luftë të ardhurat gjithnjë bien, si për popullin, si për shtetin. Sepse shteti mbahet me taksa, jo me frymën e shenjtë, apo me fuqinë e dëshirave të atyre që drejtojnë. Në këtë luftë hatashme, për nga forma dhe për nga forca goditëse armikut, të ardhë dhe shtetit,
të shtëpisë madhe ku jemi mbyllur të gjithë brenda, do të bien në një pikjat po aq të hatashme. Dhe më dëgjoni me vëmendje, pikërisht se nuk e dim se sa do të zgjas kjo mbyllje absurde në shtëpi. Nuk dim dot asë dhe në shfar piket ullët do të na bien të ardhurat. Prandaj plani ynë për të shpenzuar teksa punojmë shumë më pak se dje dhe detyrimisht do të kemi në buxhetin e shtëpisë sonë të madhe shumë më pak të ardhura se sa do të kishim po të vazhdonim punë normalisht, nuk mund të jetë në asnjë mënyrë një plan për të kënaqur të gjithë sot dhe për të lënë të gjithë me gishtë në gojë nesër. Kjo kohë e mallkuar që vetëm Zoti e di sa do të zgjas nuk ka asnjë lidhje me kohën e një programimi nga qeveria të ardhurave, ku parashikohen me optimizëm të ardhurat që do të hynë në shtëpinë tonë të përbashkët nga puna e secilit në vijim. E lërojmë pastaj me kohën e kacafytjeve vulgare politike të paqes të zhurmshme shqiptare, ku veshët tuaj batërdisen me lloj-lloj platformash opozitare që e kthejnë detin në Kosë. Sot, puna në Shqipëri është njësoj si puna që bën zemra dhe mendja në një trup me gjymtyrë të paralizuar. Të ardhurat në buxhetin e shtetit tonë këtë muaj do të bien shumë. Po muajin tjetër, sa më shumë do të bien? Po tjetrin akoma pas tij, sa më shumë do të bien? Po sikur të mos pjaftojnë edhe dy muaj të tjerë që kjo luftë mbaroj? Si do ja bëjmë ne brenda mureve tona? Ku një agresion ndaj botës mbar na ka kthyer më keq se në kohën asaj kështjellës mbyllur buzë Adriatikut, ku jetuam deri 30 vjet më parë, po aso kohët paktën nuk i kishim shpit si kështjella në vete. Po mirë, ky pushtim parë na ka detyruar ne shqiptarëve të rjetojmë si një ëndër të keqe, tamam si në rrethim, po si duhet ta programojmë ne furnizimin e gjitha forcave tona të rezistencës brenda kështjellës sonë, kur ky agresion armiqësor i ka detyruar edhe demokracitë më të mëdha të planetit të kthehen në kështjella buzdetave të tyre, që nuk dihet sa kohë të detyrohen edhe ato të jetojnë si në rrethim. Edhe një herë, motra vëllezër, ndajeni bashkë me mua mendjen që në këtë luftë për ekzistencë, në kuptimin më brutal të fjalës ekzistencë, jemi vetëm. Nuk jemi pas tërmetit kur na ra tavani mbi kokë, varrosëm 51 anëtar të familjes sonë, kuruam plagët afro 1000 të tjerëve, riprogramuam buxhetin tonë për të kthyer në shtëpi 17.000 motra e vëllezër që mbetën me qiellin mbi kokë në mes dimrit, morëm rrugët e botës me dorën shtrirë si allergji dhe i hapëm me shqelmin e argumentave bindës dyert e botës mbar duke garantuar fondet e rindërtimit. Jo, si jemi pas tërmetit të herë, po jemi pasi na ka hyrë në shtëpi një armik që rrezikon të na marrë qindra, mos mira jetë dhe të na shtrijë spitaleve, në mos palestrave dhe sallave të koncerteve, mira e mira njerëz të zemrës, nëse nuk zbulojmë për ditë brenda vetes fuqinë e durimit më të jashtëzakonshëm dhe nëse nuk e ndajmë mendjen më fort se kur që në këtë hall sa një mal mbi kop jemi vetëm, kemi vetëm veten dhe njëri tjetrin dhe askush që nuk jeton shqip, nuk flet shqip, nuk qan shqip, nuk na dëgjon. Nuk kemi kujt i shtrim dorën askujt tjetër, sepse askush nuk e shikon hallin që na zuri dhe nuk kemi asnjë derë tjetër përveç dyerve të zemrave tona ku të trokasim, se s'ka mbetur më derë në botë që nuk është mbyllur. Kush e shtrim dorën tjetrit në familjet dhe në rrethet tona shoqërore? Më i madhi, më i dituri, më i forti natyrisht. Ai bën sa di dhe sa mundet që tjetri, më i vogël apo më i moshuar, ose i prekur nga një smundje, ai zënë befasi nga një hall, të ndihmohet me të gjitha mundësitë. Sot ai që në të përditshme të zakonshme mund të qëllojë të jetë secili prej nesh në shtëpinë tonë, është shteti, qeveria, në shtëpinë tonë përbashkët, ku shumica dërmuese familjeve pyesin me plot drejt veten, çfarë do të bëhet me pagat tona këtë muaj që e mbyllëm dyqanin ku punonim familjarisht? Të tjerë pyesin çfarë do të bëhet me detyrimet e sipërmarrjes në bankë këtë muaj? Po punojnë si që u mbyllën shtëpi, si do t'i paguaj?
Të tjerë akoma pyesin, po shpinton që me zimbahet me ndime ekonomike, si të vej kjo hall? Ka të tjerë që pyesin, po jeta ime në qadrë, si të vazhdoj, kur as nga qadra nuk duhet dalë? Ka edhe ca të tjerë, moshuar dhe vetmuar, disa me fëmijët largë, disa pa njeri, që zguxojnë fare as ta pyesin veten nëse në derën nga ku nuk dalin dot, do të rokas dikush për sjell diçka që mban frymën gjallë. Ka pa tjetër edhe ca allosoj, që pyesin, çdo bëj kryeministri, dhe pse gjanëm s'po e bën akoma, gjën më të thjeshtë, se ja, Trumpi e bëri, nxori triliona, Merkeli e bëri, nxori qindra miliard, Macroni e Johnsoni hapën thesin e miliarda që nuk numrohen u derdhën në përshpite miletit. Po unë që duhet të dëgjoj të gjithë dhe që të dëgjoj sa mundem, duke lëndruar me sy në lumenjt e komenteve tuaja derisa syt më mbyllen në 3 a 4 të mëngjesit, çfarë pyetje i bëjun vetes kur hap syt pas 2 a 3 orësh? Pyetja ime që më ndahet është deri kur vazhdon kjo luftë? Dhe vetëm e përgjigje që kam deri tani është ajo fjalia e Lyndon Johnsonit. Presidenti amerikan kur i ra për hise të dilte para popullit amerikan për t'i dhënë lajmin e zi të vrasjes së John Kennedy. Do t'jepja me kënaqësi gjithçka kam që të mos isha unë këtu sot përpara jush. Por natyrisht, unë jam sot këtu, në krye të vendit ku kjo luftë e ktheu popullin e tërë në një familje, në kuptimin më të vërtet fjalës dhe përgjigja e Lyndon Johnsonit nuk zgjidh asgjë, po ama tregon një gjë. Jo unë, po askush në këtë botë, as ata që janë në krye të shteteve që i dinë të gjitha, nuk e dinë se deri kur vazhdon kjo luftë. Prandaj dhe plani i ynë i financimit luftës nuk mund, nuk duhet dhe nuk do të jetë një plan i vetëm, po një plan A me një plan rezervë B dhe me një plan tjetër rezervë C. Nëse armiku pastaj nuk do të largohet për 6 muaj dhe do të vi puna tek nevoja e një plani D, atëherë Zoti i Madh i shqiptarëve na ndihmoft, po qëse ata që i dinë gjitha nuk do ta kenë zbuluar deri atëherë se çfarë forme ka një plan D. Sepse të jemi të qartë, i kam studiuar dhe konsultuar me tërë mendje dhe mundshme të drejtuara. Në ato gjutë botës që undi, planet apo më saktë draftet, se askush akoma se ka një plan të shkruar. Italia mike nxori një plan pas 2 muajsh. Dhe askush deri më sot, nga çfarë kemi studiuar këtu së bashku, nuk ka menduar çfarë ndodh pas 3 muajsh. Të gjithë pak a shumë besojnë se kjo çudi që nuk zgjati 3 ditë do zgjas jashtë shumë 3 muaj. Po njësoj si në masë shtrënguese që ne Shqipëria e vogël nuk e kishim luksin të humnim ditë të çmuara me fjalë shqeqërosura dhe të nguronim t'ia epnim vrapit kur tjerët vazhdojnë mendoheshin, edhe me planin lehtësimit ekonomik të vuajtjeve të kësaj lufte, ne nuk e kemi luksin që t'i themi vetes, e po tani s'do rri vërdall pa u mërzitur me ne ky armiku i padukshëm. Kështu që le t'i shpenzojmë ato që kemi. Jo. Me dalë ku dalë, nuk dalim do të ne nga shpia nesër, dhe të bijem një grob të hapur me duar tona. Nga ku pastajt mos dalim do të jo për 3 muaj, po as për 3 vjetë. Plani që do zbatojmë bashkarisht nuk është një ecje e qorazi, ta shtymë sot padhimbje, se nesër ka perëndia dhe për ne. Në asnjë mënyrë. Plani ynë është një plan në vështrimin nga poshtë lartë në kategoritë dhe në shtresat shoqërore. Një plan për më doptit dhe për ata që nuk kanë fuqinë të rezistojnë gjatë pa dorën e shtrirë qeverisë. Ato historitë, ose më saktë prallat që tregohen studioje televizive në Amerikë, me Gjermani, e para njëherë nuk janë ashtu si tregohen, dhe dyta nuk janë për ne ato, as ashtu si që janë. Amerika, Gjermania dhe shtresa e tyre e lartë në familje njerëzimit i kanë ekonomit me dhjamë dhe bëjnë si bëjnë, nëse nuk u del basti me kohën e shkurtër që kanë parashikuar se do të zgjasë lufta. Nësa Shqipëria dhjamë tjep të tepërt, ka vetëm në trut atyre që nuk duan të qeverisin. Pa ditur tabelën shumëzimit, të atyre të nginjurëve me veten që japin mend që nuk i kanë, për çdo lloj teme të saj bote, nga klubet televizive dhe nga mensat online me gjell pasanikësh, si dhe disa të kamurve, me bizneset më dha, që sin paqe, sin luft, i kërkojnë qeverisë qishtra në hellë. Ekonomia e shtëpisë sonë vogël, një katëshe, Shqipërisë, nuk mund financojnë të luft as zbatimin praktik të ëndrave opozitare,
as kulturisen pas planeve amerikane, gjermane, apo as fitimin e munguar të kompanijet më dha për shkak të luftës. Ne mund, duhet dhe të financojmë jo jetesën në luftë, sin paqe, po mbi jetesën në këtë luftë atyre prej nesh, që do të përfundojnë në kthetat armikut, të atyre ndër nesh që dhe në paqe mbi jetojnë, dhe nuk jetojnë si shumica jonë. Të atyre që nuk shkojnë dot në punë në ndërmarrjen private sepse i kanë mbyllur lufta në shtëpi. Të atyre që pa biznesin e vogël ku janë punësuar familjarisht, nuk i mbijetojnë dot nesërmes. Nëse sot nuk ndihmohen të jetojnë ndërkohë që dyqani është i mbyllur. Këta janë ata që kanë më shumë nevojë në këtë moment, dhe të tjerët, jo vetëm që nuk duhet kërkojnë asgjë nga ne, por duhet përgatiten të japin nga vetja, nëse lufta do të zgjas, e do të na duhet të kalojmë në planin B. Sepse të parët, ata me halle, reale, nuk mund, nuk duhet dhe nuk do t'i lënë vetëm. Nërsa të dytët, nuk mund dhe nuk duhet as të ankohen, as të kërkojnë, po thjesht bëjnë luftën e tyre, fizikisht, si gjithë tjerët, dhe ekonomikisht, ndryshe nga shumica e tjerë. Unë fakt doja që qysh në planin A të impononim heqjen e diçka nga vetja, për gjithë ata që sot fitojnë më shumë si biznesi madh, apo kanë një pak të lartë në sektori publik, por më bindën se ky mund perceptoj gabimisht si një mesazh i gabuar, dhe të hynte pastaj në ato gojet pa perimetër të ekranave të mbrëmjes, nga ku do dilte si arsye se shteti s'ka para për të paguar rroga e pensione. Prandaj nuk do të prekim hë për hë asnjë pak tjetër përveç pagave të anëtarëve të Këshillit të Ministrave dhe deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët deri në mbarimin e luftës do marrin vetëm gjysmën e rrogës. Nuk duam të krijojmë asnjë keq kuptim duke përgjysmuar pagën e presidentit të Republikës, të cilit haka e do që t'i bëjë një falënderim publik për faktin se qysh se kemi hyrë në të luftë po ndihmon si mundet dhe sa mundet. Apo paga të drejtuesve të lartë të institucioneve pavarura. Në këtë fazë është në dorën e tyre, ta bëjnë ose jo të njëjtin gjë. Plani ynë për adresimin e nevojave për financim të atyre që janë prekur drejt për drejt në ekonominë e tyre të përmueshme, ka këto 7 pika. Spari 2.5 miliard lek ose 25 milion dolar për luftën në vijën e zjarit, që vijë dispozicion të Ministrisë së Shëndetësisë për pajisje materiale mjekësore apo mbështetje të gjithë personelit të angazhuar mjekësor. Së dyti 10 miliard lek ose 100 milion dolar përmes instrumentit një garancie sovrane për kompanit që kanë vështirësi objektive për të paguar pagat e punonjësve të tyre. Së treti 6.5 miliard lek ose 65 milion dolar për nevojat më imediate, për shtresat më në nevoj, për biznesin e vogël, për papunësinë e mundshme, për shkak të luftës. Skadrëti 2 miliard lek ose 20 milion dolar që vjen në dispozicion të Ministrisë së Mbrojtjes për operacionin humanitar. Së pesti 1 miliard lek ose 10 milion dolar si fond rezervë për Këshillin e Ministrave për çdo urgjencë të paparashikuar. Dhe gjithashtu, së gjashti, do të fshim përgjithmonë kamadronesat për debitorët aktiv që kanë konsumë energjie sot, familjar apo biznesi vogël, me efekt financiar deri në 15 miliard lek ose 150 milion dolar. Dhe nga kjo masë do të përfitojnë 211.024 abonentë. Dhe së shtati do të riskedulojmë në gjashtëmbëllimin e dytë të vitit 2020 dhe në vazhdim të atim fitimin për gjithë biznesin deri në fashën nga 2 në 14 milion lek, ose nga 20 deri në 120 mijë dollar gjiro. Shtyrja dorëzimit bilanceve për një periudhë deri në 1 qershor të këtij viti për biznesin që dorëzojnë bilancet në QKB online ose drejt për drejt do të përfshihet nesër me të gjitha të tjerat datë 23/2020, mos gabohem, si pjesë e aktit normativ për ndryshimet në buxhetin e shtetit 2020. Të dashurit e mi, ndjes. Ju kam lodhur mbase këto ditë do të lodhë edhe më shumë në ditën e vazhdim.
Në avazin tim përsëritur të kësaj kohe errësire ku unë nuk jam kryeministri juaj ditën e diell, po vetëm I pari ndër të barabartët e familjes sonë shqiptare. Sepse më shumë se kur ndonjëherë dhe si asnjëherë më parë, ne jemi të gjithë të kërcënuar njësoj. Të gjithë anëtarët e familjeve tona janë të kërcënuar po njësoj. Vetë shtëpia në përbashkët Shqipëria është po njësoj e kërcënuar, si tëra shtëpitë e vendeve të tjera në rajon, në Europë, në botë. Por nëse në shumë shtëpi të tjera ka plot zajire për dimër në bodrum, në shtëpinë tonë nuk ka bollëk tjetër përveç bollëkut të zemrës shqiptare. Të asaj forcës hatashme të mbijetesës që shqiptarët I kanë përcjellë njëri tjetrit duke lindur dhe rritur fëmijë në kohra që s'kanë qenë kur bujare me këtë vend dhe me këtë popull. Sot është koha për të kursyer gjithçka mundemi, po jo atë bollëk force të trashëguar gat parë tan, që duhet ta nxjerrim nga bodrumet e zemrës sonë dhe ta shpenzojmë pa kusim për ta fituar këtë luftë. Nuk shkon motra e vëllezër, nuk shkon që këtë sakrificë që kemi nisur gjithë bashkë, këto kufizime skandaloze lirie që I kemi pranuar gjithë bashkë si domosdoshmëri jetike, të hedhim plera duke mos qenë dot në gjendje të mbajmë një radhë siç duhet në derën e një dyqani. Nëse në orarët e lejuar për këmbësorët, ne grumbullohemi siç kemi bërë tërë jetën tek dera e autobusit dhe nuk I bëjmë dot një vit distancë nga njëri tjetri, kjo do të thotë hedhim plera, tërë frytet e sakrificës duke u mbledhur si cjepër në anxharin e kasapit padukshëm që ka ardhur të na haj kokën. Më thoni çfarë duhet bëjmë më? Të dënojmë me burg ata që akoma nuk po duan marrin vesh? Çfarë ka akoma të vështirë këtu për të kuptuar që çdo grumbullim I pakujdesshëm mund të jetë fatal për familjen tonë? I lutem gjithë atyre që janë futur në llogorin e tyre të rezistencës dhe që janë 99 e kusur për 100 e popullsisë. Ku shkonin rradh, mos heshtni, por kërkojini kujdo që ju rrezikon jetën e familjes suaj, duke thyer distancën e sigurisë, bëjt një të gjë që bëni ju. Policia nuk është si koronavirusi, që është kudo dhe nuk mund të kap çdo shkelës siç e kap ky armik I padukshëm. Ashtu siç kemi bërë tërë ushtar në këtë luftë, duhet bëhemi dhe policë kur dikush rreth rrotull na kërcënon jetën me papërgjegjshmërinë e tij. Nuk është koha për sherrë, po për sensibilizim, kudo e kurdo që shfaqet një shqipe e keq kuptuar rrotull nesh. Unë besoj shumë që ne e kemi ndorë fatin tonë këtë luftë dhe duke mos hequr dorë asnjë çast nga rezistenca, ne mund dalim prej kësaj lufte pa plagë të pashërueshme dhe pa grumit të vdekurish, sinitarin, mike dhe fqinje. Ta bëjmë të luftë deri në fund, motra e vëllezër, me të gjithë bollëkun e zemrës, të asaj forcës veçantë shqiptare që I ka siguruar këtij kombi mbijetesën, edhe kur është kërcënuar nga shpërbërja dhe nga asimilimi prej fuqish të mëdha të kësaj bote. Ta bëjmë deri në fund të luftë për fëmijët tanë dhe për gjyshit e tyre, për familjen e vogël që është mbyllur në shtëpi dhe për familjen tonë shqiptare. Sepse nuk do të na falë historia që nga një luftë pa armë dhe pa ushtri përballë ne dalim kokulur për këto zakonet e fajet tona. Zoti shqiptar është I madh dhe na dhën të gjithëve forcën që na duhet orë minutë në këtë sprovë të tmerrshme me vetveten. Ju dua shumë që të gjithëve.